të ndjekim një insert, do të zhvendosemi jashtë studios, ndërkohë që bashkë do të shihemi sërish nëse kaloni bukur, mirupafshim. Televizionit të pasdites ju përshëndes. Ditën e sotme në këtë pjesë të emisionit kemi ardhur në pesë për të njohur me historinë e zotit Arben Camaj dhe vajzës së tij Andreina Camaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, gjej. Tani ju jeni adhuruar së mëdhenj të kuajve, por nga ana tjetër jeni kthyer edhe në kalorës së Mirëfillt, madje zoti Arben edhe në mjeshtër të kuajve. Po. Ta nisim pikërisht nga kjo pjesë. Si lindi dëshira për të marrë me kuajt? Dëshira ime lindi prej babës, se babën e kam pas që është marrë me kuaj dhe baba. Masa në lini kur ishim moshën tonë që nuk ishim vegle tjera për të arktuar dhe u arktushim vetëm me kuaj, këshu lindi si dëshirë. Që në moshë të hershme? Që ishte moshën e femërisë, e majë mëndë vedin në dhe majë mëndë vedin në shpinën e kalit. Kalin atë kohë ishte shoku ju të ngushtë? Shoku ju të ngushtë. Gjatë gjithë jetës dherë në gjatë, të pakët, vazhdojnë të mbetet një tjelën? Po, po, ashtë masë e vërtetë. Ja. Tani ne kemi vajzën tuaj, Andreinë, me cila është gjithashtu e pasionuar shumë pas kuajve. Po. Është një mbrej tre vajtave tuaj, jam me gjitha të konsideruar t'i kalurës jam mojë mja të në shtëpin Camaj. Na të rego pak si e ka të i quar baba jytë këtë eksperiencë ka ishte buur të këti. Atëherë, që në moshën 10 vjeqare, që erdhe kali unë i parë në shpi, rashën në dashuri me atë krijes dhe më tha ma gjallës edhe më shtivi kuriozitetin normalisht për me po baba vasha vash fillaj të më afru vetë, të mësu mësimet e para se si me jo afru të kali ma sa ne deri të pesa për me kaliru. Si e mban mend atë moment, kishe frikë kur ishe mbi kal, besoj ke pasur gjithmonë baba në pranë duke të në këshilla? Normalisht, baba ko kanë gjithmonë në ofër, faktikisht ko kanë një moment që normalisht ka me harru kërsa është një gjatë që ka me mjekë ta njëtën. Kur ishe herën e parë mbi kal, me ndove vetën si një kalorëse? E me të thonë drejtën, nuk e kisha mendën për të ardhmen ose për shkumën, ishte gjithsa momentit, isha të shiu momentit. Do t'i Arben të ndalimi pak të raca e kuajve që ju keni. Ju keni dispononi një racë shqiptare. Mund nga të regoni si keni arritur që ta kryoni dhe ta ruani? Unë e kam kryu racën shqiptare të kuajve, ashtu si kryen e gjithë buta që ka racët e veçantat vetat. Për mua është një pasuri kumëtare. E kam kryu mi bazat të në lojeve të ligjeve në kumëtare që ka buta që kam kryu racën shqiptare arë janë, që kam pëgzu për me bëzë skalin arab. Kuajtemi, jo kuajtemi, për raca që unë jam mundu me kryu, ma sa kam pas mundësi, raca jeme është pushtatën për të gjithë dhojt e të rëndeve, që është nga bregdeti dhe në mëjt e alpeve. Për asy se kam kuajt e letë, kam kuajt shumë energjik. Zakonisht ku lëvizni një kërësisht, në fakt ju jetoni në Shkodër, bashkë me familjen tuaj, po keni ardhur këtu edhe për të kaluar një ditë ndryshe, na të regoni pak ju ku e kaloni më shumë kohën me kuaj tuaj? Unë e kaloj kohën më shumë në liçanin e Shkodrës, aty ku kam edhe një fush, aty ku stërvitem. Unë jam e për kuajt e natyrës. Ju besoj keni marrë pjesë edhe në gara kombëtare, duke pasur këtë racë shqiptare tipike, apo jo? Mund na të regoni disa nga eksperienca tuaj? Po, në gara kombëtare, unë jam marrë po thuj që qysh në 94-shin me sportet me kuaj. Jam i vetë midjallë që nuk jam shkut asë edhe një dhej heret, kurse në garat nërkomtare, me më falë, po... I aspironi, në fakt. Në garat nërkomtare, unë e kisha me thënë diçka që nësë shqiptarë kena kryu një rrasë që kena një pasuri komtare. Dhe të lutem gjithë kuj, dhe që rrimë Ministrisë Bëjësisë, po mujtëm, dhe të kishim halin vetëm legalizimin e kuajve. Ju keni 6 kuaj, apo jo? Unë e kam 6 kuaj, jam se alësi organizator dhe jam fanatik i racëve të kuajve dhe tu kena gati një 30 kuaj. Andreina, keni 6 kuaj, por besoj keni vendosur emra. Po, sigur, keni një të preferuar? Se cili ka emrin e vetë, preferum. Së mundëm e thonë preferum se se cili është i veçanë, se cili ka atë karakteristikën e vetë që tërhit një farë mënyrë të ose një tjetër. Por që kali parë që ko kanë dhe me thonë një kam sute të në vete, ko kanë toro, aja nuk ka shtë madhe dhe thonë, që se ko arrit një farmoshet edhe
cikli jetësor. Po që aja dhe më thonë që se mundën e më thonë që në qëse kam pasi kalit preferum, ko ka në jatë. Nuk di që ti ke një shpreje, se në qëfëse lidhem njëherë me kalin nuk ndahem më. Dhe më aqe fort është lidhja që ti kryon, me këtë kafsh ka që të bukur. Në qëshe vogër kam hybë në kalit, por teknikisht kam vazhdu moshën dhe dvjeqare. Ashtë pjesë e jemi, dhe më thonë nuk mundem, sot dhe që lërg mundem me qëku nështë, sot dhe lërg kalit ose Vendit me kuaj gjithmonë kam kanë pjesa jam jo. Në përditshmërinë tënde dhe sa kohë të merr kalorimi? I kushton shumë rëndësi për gjatë një dite? Nëse flasim për stërvitjen, ka një kohë konsiderueshme rreth 4 orë nëse i përfshin të tan 4 deri 5 orë. Ndërsa për pjesën e kujdesit të tëna, don shumë kohë, don kohë natë, don kohë drekë, don kohë dorë. Çfarë pasioni e përpjekur t'ia transmetosh edhe nuk e di miqve të tu, shokëve të tu, sa ato e shohin që ti je shumë e lidhur me kuajt. Po e shohin ndikimin që ka tek ti edhe ndoshta ti ke qejf t'ia transmetosh dhe atyre. Atje shumica të tyre se siç e dim, kanë qenë me shkuën në përmbrëmje, në për festa. Ka një që kanë qejf më përfshir deri diku, po qejf i tyre është sa për me bë një xhiro. Praktikisht jam pak egoiste tek kjo pjesë. Nuk më pëlqen më përfshishëm. Por që nuk ishte kanë ka që me rini edhe më thonë adoleshen të atë moshe me më u aktivizu së më shumë me këtë sport, sepse a shumë i veçon. Ndryshe, nga ti, babaj, preferon që ti ndaj këto informacione që ka marrë vit pas viti, madje ju jeni edhe instruktor në fakt, edhe keni edhe dzënës le ti quajmë të niveleve të ndryshme. Mu të na flisni pak si praktikoni ato, cilat janë këshilla që ju jeni kërësisht? Une... Kam një jetë që marrë me këtë dhe sportit dhe kam arriti farë statusi që të arri me vu një fëmi në kalë ose bë një kalorës. Jam marrë me kinematografin me vu kalin në skenë. Kam stërvit shumë aktor, kam stërvit. Një pjesë e jetë të ema e si unë kalin t'ja fali gjdo kuj që e ka dëshirë. Edhe të shti momentalisht unë e... Momentalisht në është që dëshiren që kam kaluën ose pasionin ose qefin që kam sa ma shumë të shpërdaj. Se Andrejnë... Krasniqi. Merina Krasniqi, aktore kosovare. Në faktikisht, të pjesmarja një projektit fundit kena bashkëpunu me shumë aktarë edhe se cilin e kena mundimu njenin ma pak tjetërin ma shumë për me... Sot pak mua frut pak të me kalin. Si reagojnë ato kur përbalen me kalin, kur duan në fakt kalerojnë, për shumë Nik Xhelilaj? Qëfar ka thënë, kur ka punuar me jo? Ishte një knatësie madhe, më që kishte ba, ishte ba dhe një projekt shumë madhë një ndi, dhe kishte kënë aktor kryesor, edhe një gjanë që kam pas me te, pra e kam kështë në njërë misore dhe në njërë shqiptare. E më tha Beno, tha, kam këlleru, më tha, kam ba shkollë, po mi, tha shumë, da do të shëfë në kalë prezentere me kalinë. E shumë mjerë, kishte punu me atë filmin, edhe si të gjitha shkollet e vete, kishin dhonë shkollet në indianit ati me bërë. Edhe i thash kërështë, o bëtë, këto dhe të bërsh malëcorin e vërdet i bërshë, ne? Ati ki bërë indianin. Pa shumë knasime punu me atë aktorë, shumë knasime. Besoj një punë e mirë edhe për të prezentuar pas taj po, është mase, në arenë ndërkomë, është mase, të shuara që një edhe jashtë Shqipërisë. Mirë tani për kras këtyre figurave të shuara që ne i njohim, ju punoni gjithashtu edhe me personat të tjerë, me nxënës, të moshave të ndryshme, mund nga të regoni pak cilës moshi përkasin persona që vine dhe duan të mësojnë kalorimin të kjo. Shira e ma është që ti marrë fëmi. Edhe unë kam atë sa mune me së vritë, se kam nxënë të shumë me përduar. Mosha të reja, sa ma të reja që ti jenë është ma qefë kamë në. Ndërko po për persona që për shembul janë bitë 18 vjetë, qëfar i sugjeroni ju? Une jam i kujdeshëm për me qu dirë të kali, që të shijoj shkali. Edhe nuk ka moshë, nuk përdija si me dhe thonë me hypë në kalë, me bërë një gjiro, me nësë dy të rinë, me parë pasioni. Ja, pasioni për të hipër mbikate dhe për të vazhduar më tej. Unë di një detaj interesant, në fakt, ma të reguat bisitën për aprake, por nuk mund të ripa e ndarë. Ju gjithashtu keni edhe fëmi që janë të spektrit autik që indimoni për të vazhduar, për të kaluruar, është diçka shumë e bukur. Si është bashkëpunosh me ta? Unë e që i kalin një kafshë i nore. Jo gjithë, ka dhe prej atyne edhe du me pa kalin, edhe mëra në punë edhe i ke mëra e me kalin, pa ka dhe prej atyne që mund t'i mesin kalin në zemër. Edhe unë jam prej atyne që po të pava se ti e ke dëshirë më mërë me kalin, unë luftoj shumë që t'merë dhe shumë e te. Kalin është një sport që ka disiplinën matë matë që mund t'egzistojnë, sot për sot. Është një nërë pëllutimet matë pastët ose matë vështira që mund t'egzistojnë. Sot po hypi një kalë, po t'e që është lirë shumë e kalë,
Ti po s'u lidhe me kalin dhe me thonë që po ki prish kalin, po s'ki kry qefin. Dhe kali ka një disiplin të jesh zakonshme. Ashtë ki kaf shumë e but, pa ta shumë me që kam vite, kam qefe dollar të pika ma, po ku është kali edhe të pika ma lezeqme që mi jo thonë njëzë të më thojze. Atje ti vetëm kur hap dur, shove të vëdru. Kor jenë bi kalë edhe ndjenë, po i hap, po i hap të rypet, të janë për me komandu kalin. Unë thonë që hekum të rypet edhe të eci me kalin. E bën shpesh të gjë? Unë, kja është e limit, jenë kur thamë po, të shi lidh me kalin, të shi e babi nëmë, kalin galos dhe i këti. Kalin e kemi vetëm i diafragëm me ecë, se në me është të punë shpesh. Andrejna, a bën dhe ti këtë gjë? Ua, ku më s'me e bën kja. Në këto momente, ku jenë bi kalin dhe hap kratë? Faktikisht, komplet eksperienca, komplet në qyrse i afrosh kalit, gjdo gjo është shumë e bukur. Po një ndër gjonat më të bukur që më pëlqenë mua është minutu me kal, edhe pjesën si e përmendin bava me hapë kratë. Kënë dhe një moment që ti do t'a specifikoj e si të vështirë? Êshtë pjesa e ciklit jetësor që do t'a kalorin gjdo kush, edhe ata kanë ka një fje të vështirët, po këten i kam vujt pak shpirtnisht, sepse jam lidhë shumë me ta. Sepse ka taku që ndoshtë njerë i kalë me linë aty, me u rritë, me u baj malë dhe masanej me cofë. Po momenti mu i bukur që ti ke përjetuar? Momentet bukra. Me së i ke plot? Janë shumë. Një nërë momentet të bukra që mund t'jenë kër i njërë që merë shumë kaj, është linja. Linja më mazëva shumë e bukur. Mund t'jetë pjesëmarja në aktivitetet nërshme që për shemull si garët, të dollë edhe në përvendet parë që është i knetësi më nëmërë. Ti e dhe kampionën, parë. Sigurisht. Këta mund përmendë i knetësi, mosë ndaj përveç asaj komplet pjesa që merësh me ta është knetësi shpirtërore. Zoti Arben, ju jeni njëkohësisht edhe policë përveç se merreni me kuaj. Që arrini që ta ndani kohën një disë këtyrë dhe dy gjërave shumë të rëndësishme për ju? Pa tërë, urari punës është që ti të bëshirë bëjë shtetit. Urarin tjetër që kam të lirë, kuajti kam bë një mikrofirmë aty ku jetë i kam edhe kuajt. Po të kuajt, kur jam për shpia, një aktivitet i dytë është në më marrë me kuajt. Po të janë Drejina, si harin të menagjo shkohën dërko që je edhe studente për finanse dhe kontabilitet në Shkodër, apo jo? Më nëhe me alternu sa më shumë pjesë më të muatë kohës me kalu të kuajt, sepse, se që thosha shumë më përpora, është një pjesë e jemja, nuk kam e mujtë mi kur. Nëse të bëjmë një zgjedhje për shembull, nëse në tarmë do isha ekonomiste, por me anë tjetër edhe kalorëse. Cilin do zgjidhje për këtyre dyjave? Unë mendoj se pjesën e kalorësës, jo për se ke babën kalorës, je marrë tani dhe nuk ka lidhje, por që është një diçka shumë e veçantë dhe më tërheq më shumë. Po gara që bëni kryesisht me njëri tjetrin, si jeni? Kush del fitimtar? Andrina duhet me dal fitimtar. Se duhet me dhënë zemrën. Duhet të dal fitimtar. Duhet dalin. Në realitet kush është fitimtari? Duhet dalin fitimtare. Unë jam mësuesi Andrin. Për planet tuaja për të ardhmen, tregoni pak tani, besoj aspiron edhe gara të tjera, jo vetëm kombëtare, por edhe ndërkombëtare. Po, siç e tha baba më përpara, shpresojmë që me dal me kuajt ton, me pasaportë shqiptare, që me përfaqësu vendin ton. Mirë, tani është momenti që zgjoj me ecjen tuaj me kalin. Cili do vazhdoj pari, Andrina? Andrina, se une kam dëshirë që Andrina të kalëroj. Andrejina shioj këtë moment, mbi kalë, unë mendoj se duhet ta bëj dhe unë një xhiro, ta shioj dhe unë. Kënaqësia që merr kur jem mbi kalë është e paparë në fakt dhe kështu erdhi fundi dhe intervistës së sotme, unë ju falenderoj shumë që na ndoqët të vazhdojmë në ditët e vazhdim.